Jemi rikthyer sërish në studio, do të flasim për futboll, do të flasim për përfaqësuesen shqiptare. U gëzuam shumë në datë 7 me ato 3 pikëshin që morëm ndaj Izraelit, por diu trishtuam, ndoshta kaq janë kapacitetet që ne kemi. Për të folur për këtë, jemi në studio me gazetarin dhe drejtorin e webit në Vision Plus, Ervin Sina. Sina, shumë kënaqësi që sot më vonë. Mirëmëngjes dhe shumë suksese. Pëlqen studio? Shumë e bukur. Është mua më pëlqen sepse është ndjesh dhe goxha i lirshëm, domethënë. Ky modeli i ri, formati i ri për futboll do flas. Për ta bërë edhe më të qetë ftuar në studio që në mëngjes, ndërsa mëngjesi është pak edhe me zgjidhje. Sportuar, po. Shumë suksese. Mirë, faleminderit shumë. Këto fotot i kam zgjedhur unë. Kjo fytyra e Panuçit, i cili vazhdon të akuzohej edhe ditën e djeshme. Ajo fjalia që me cilën e hape këtë bisedë, që kaq janë mundësitë tona, ndoshta është besoj idealja për të nisur bisedën. Shiko, Pranvera, ne arritëm një kulm me Xhani Debiazin. Ishte, besoj unë, edhe momenti më i mirë për të arritur atë kulm, sepse shumica e lojtarëve që ne kishim ishin në pjekurinë maksimale në atë kohë. Tani, pritshmëritë pas shkuarjes në Europian janë të mëdha për ne. Kështu që ne tani matemi me shkuarjen në Europian, nuk matemi më me nivelet e dikurshme kur pozicionoheshim para fundit në tabelën e klasifikimit. Dhe logjikisht edhe njerëzit, sportdashtit, por edhe gjithë shqiptarët, cilët e ndjekin pak dikush më pak e dikush më shumë futbollin, e bëjnë çdo gjë e krahasojnë tani me shkuarjen në Europian. Por harrojmë që në fundit, Shqipëria kjo është. Në fundit ne harrojmë që ne nuk prodhojmë asnjë lojtar në kampionatin shqiptar, ose prodhojmë shumë pak. Po të shikojmë edhe skuadrën që ishte dje në fushë në lojës, vetëm 2-3 element, po themi titullar Sabien Lila, i vjen nga kampionati shqiptar. Pjesa tjetër e futbollistëve janë lojtarë cilët ne i kërkojmë në Europë, disa cilët preferojnë të zgjedhin kombëtare të tjera në vende ku kanë lindur, dhe Shqipëria është zgjedhja e dytë. Ne nuk duam ta pranojmë këtë. Por realiteti ky është. Deklarata e fundit e Albiana Jetit, sulmuesit Zvicrës 2 ditë më parë, që tha nuk e kanë pasur kurrë opsion Shqipërinë, e tregon këtë gjë. Tregon që çfarë lloj zgjedhje alternative ne. Megjithatë, ajo që duhet të shtoj është fakti që ky njeri Panuçi është kritikuar shumë pas ndeshjes. I meritojnë gjithë këto kritika? Por mbrëm po. Unë nuk jam specialist futbolli, por fakti që bëj mbi 15 vjet që jam afër sportit si gazetar sportiv dhe si komentator, ma jep të drejtën, drejtë aj, t'i them ato që mendoj. Pavarësisht kritikave që mund të vinë të tipit që u bëm gjithë specialistë, se gjykoni një lojtar i madh si Panuçi. Panuçi ka qenë një lojtar i madh, ka shtuar dhe një gol shumë decisiv në anën e parë. Se je një lojtar i madh, nuk do të thosh që ti je një trajner i madh. Pikërisht pra. Dhe mbrëm, ajo që mua më bëri përshtypje ishte fakti që Shqipëria mbrëm ka zhvilluar një ndeshje shumë negative për mendimin tim. Ishim ne keq apo ishte Skocia? Ishim absolutisht ne shumë keq. Ne e prisnim që Skocia të ishte agresive. Ato janë një kombëtare e tipit britanik, shumë agresiv, të shpejt, fizikisht të fortë, sidomos kur bëhet fjalë për ndeshje që luaj në shi gjatë gjithë kohës, janë një skuadër e cila krijon shumë volum loje, por nuk janë skuadër që të merr frymën në kuptimin e aspektit teknik. Pra, me pak kujdes, me një mbajtje topit mirë, me një punim të topit mes fush, me një qetësim më të madhe, ne mund t'ja kishim dalë mban dhe t'i ndëshkonim. Por imagjinoni ne kemi rrezikuar vetëm një herë në pjesën e parë me anë me mushajt. Dhe goditjen e parë në portë kemi bërë me bale në minutë 52. Është shumë pak për një skuadër që sipas Panuçit përpara ndeshjes do duhet ta fitonte këtë ndeshje. Patjetër. Të paktën kishim marrë barazim, po. Është e rëndësishme është kjo Liga e Kombeve dhe çfarë kemi ne tashmë, çfarë presim tani? Liga e Kombeve është një format pozitiv për skuadrat e vogla. Për ne. Po, për ne. E para në aspektin e objektivave. Pse në aspektin e objektivave? Sepse formati i ri i Ligës Kombeve jep mundësi skuadrave të vogla të tentojnë të jenë pjesë e kampionatit evropian pa marrë pjesë në fazën eliminatore. Do të ketë fazën eliminatore, sepse shumë ende janë atë ende kanë dyshime, nuk e kanë kuptuar mirë formatin ose nuk janë informuar mirë.
do të ketë fazë eliminatore siç ka pasur kjo është Kosova. Unë shpresoj që të kemi edhe Shqipërinë. Nuk e di, Landi do të na ndihmojë, besoj. Do na ndihmojë patjetër. Goli i parë për shembull ishte pozicioni jashtë loje i Skocisë. Po nuk ka rëndësi, po shpjegojmë pak ligën e kombave. Po. Ligën e kombave ndërsa do ndalemi pas edhe pak te Kosova. Pa diskutim, edhe te Kosova është interesante fitoria e Kosovës e para në shtëpi në një ndeshje të tillë të rëndësishme në stadiumin e ri Fadil Vokrit, ndjerit Fadil Vokri që u nda nga jeta pa kohë më parë. Po thoya që Liga e Kombave na jep mundësi që përveç përfitimeve ekonomike, vetëm nga pjesëmarrja në grupin C Shqipëria do të marrë 750.000 euro, shto pastaj edhe rastet kur do të fitojë. Çfarë ndodh? Nga faza e kualifikuesve eliminatorëve do të kualifikohen 20 skuadra në Europian. Eliminatorët të cilat nisin vitin tjetër dhe mbarojnë para Europianit. Mbeten 4 vende bosh. Mbeten 4 vende bosh, të cilat ja kjo është ndeshja e Shqipërisë me Skocinë. Mbeten 4 vende bosh. Janë 4 grupe, po themi. Është grupi i skuadrave elit, grupi i skuadrave B, grupi i skuadrave C ku bën pjesë Shqipëria dhe grupi i skuadrave D ku bën pjesë Kosova. Çdo fasho nga këto, ja ky është momenti goli i dytë, po në fakt nuk është pozicioni jashtë loje, se pati dyshime edhe për këtë. Goli i parë ishte pozicioni jashtë loje. Çdo fitues i grupeve ka mundësi që përpara se të luhet kampionati evropian, fituesi i grupit parë, fituesi i grupit dytë, fituesi i grupit 3 dhe fituesi i grupit 4 do të jenë bashkë në një play-off. Pra nëse Shqipëria del fituese e grupit vet, fiton dhe grupin C, mund të luajmë me Gjermaninë fituese e grupit A, po themi. Mund të luajmë me Rusinë fituese e grupit B. Dhe mund të luajmë me Kosovën fituese e grupit D. Pra ka një shans për të futur në çdo skuadër e një grupi do të shkojnë në Europian. Landi më thotë që është pak e komplikuar. Shumë e komplikuar është dhe shpresoj që ta kenë kuptuar ata të cilët na kanë ndjekur. Landi më thotë jemi shumë keq me kohën. 2 fjalë për Kosovën dhe për Italinë, se e di që për Italinë nuk mund të rish dot pa folur. E para një përpara se të shkojmë tek ato, vetëm një fjali, më ka bërë përshtypje fakti që disa lojtarë kombëtarës pas ndeshjes kanë kritikuar Panuchin për zgjedhjen teknike që ka bërë në pjesën e dytë. Kaloi nga 4 mbrojtës pjesën e parë dhe në pjesë 2 shkoi në një informacion me 3-5-2, një informacion që mbrojtësit hysa i vet nuk e kishte absorbuar dot. Vetëm një herë është eksperimentuar ndaj Kosovës miqësore dhe nuk ngelen të kënaqur lojtarët, kështu që edhe kjo ishte një kritikë që vinte nga brenda skuadrës. Media tona bëjnë ditur që ka pasur edhe tonde të ngritura të zërit në dhomat e zhveshjes ka shi lojtarëve nga ana e Panuçit, por kjo është një pjesë tani që do duhet korrigjohet dhe shpresojmë që ndeshjen e radhës që e kemi në Izrael në 14 tetor, të dalim faqebartë që të qëndrojmë në lojë për vendin e parë në grup. Shkojmë tani te Kosova, meqense e kemi në plan parë këtu. Kosova ka marrë një rezultat shumë të rëndësishëm, ka shënuar 2 gola në pjesën e dytë me Arbër Zenelin dhe Adhe Nuhiun, në një ndeshje shtëpiake, siç thash në një stadium mbushur plot dhe për plot, entuziazëm i jashtëzakonshëm. Kosova kurson tabelën e klasifikimit tani në grupin e vet në kampionatin e kategorisë D, po themi të kombëtarëve. Fitoi 2-1 ndaj Ishujt Faroa, ndeshjen e parë e barazoi 1-1 me Azerbajxhanin dhe tani kurson me 4 pikë. Kurson me 4 pikë dhe ka shanse të mëdha për të qenë fitues e grupit B. Okej, shumë mirë, grupi D, pra është e grupit fundit. Dhe Italia. Italia është katandisur si Shqipëria, Pranvera. Po kjo është shumë keq vërtet, po çfarë ti bëj? Nuk e di se ç'm ka ndodhur mua, që tani po e marr me sportivitet faktin që Italia është katandisur. Jo, po mësohesh, vjen një pikë që mësohesh edhe s'ke se çfarë bësh. Italia vazhdon të eksperimentojë, Italia është mundur 1-0 në Portugali nga skuadra kampione e Europës fuqi nga Portugalia me një gol të Andre Silvës në pjesën e dytë, ja ku i kemi Italia mirë që është vetë keq, po ka bërë te Gjermania. Ka virus shumë i keq i këtyre skuadrave të mëdha. Italia dje ka ndryshuar gati 90% formacionit në raport me sfidën e pak ditëve më parë ndaj skuadrës së Polonisë. Vazhdo të marrë kritika Roberto Mancini për mënyrën se si përzgjedh skuadrën, vendos lojtarët. Ndoshta është dhe problem brezi, italianët kështu e konsiderojnë, ky është një brez i vdekur thonë ata dhe nuk dim se kur ky brez nuk dim se kur kjo skuadër në Itali do të rikthehet në Italinë e famshme. Do të ripërtërihet sërish. Ishte shumë kënaqësi që ishe këtë mëngjes me mua.